Tatiana. Urna. Çka nëse them ty që lirimi ka diçka për të thënë? Okay. Ti e din se lirimi është person privat dhe nuk do që të shfaqet, paktën me ftyrë në ekran, por gjithsesi, shikon në monitor. Shemi të pak u gjo. Do. Antiana. Mirje. Ka. Antiana. Ftoj të shkosh dhomën e sekreteve dhe di që lirimi nuk do të shfaqet me fytyrë, por keni disa gjëra për të shkaruar.